në një derhane, në një shërhane, dhe derrave të shtrirë koltuqeve u drejtohet fjala me emrin zotri. Merrni rolin tuaj si qytetar për të mbrojtur fëmijët tuaj nga kjo flam kazanësh që digjen për natë njësoj si kazanës e Tiranës 4 vite më parë. Janë Qyryk. Unë për veten time e pranoj. Organizata Reporterët pa kufin ka publikuar raportin vjetor për lirinë e shtypit ku Shqipëria shënon një ngritje me 19 vende duke rënditur këtë vit në vendin e 80 nga 180 vende. Një vit më parë vendi ynë ishte në pozicionin e 99. Megjithatë, përmirësimi numerik nuk përfet domosdoshmërisht në përmirësimin real të situatës në terren. Raporti thekson se sfidat për lirinë e medias në Shqipëri mbeten serioze. Lidhjet e ngushta mes politikës dhe biznesit kërcënojnë pavarësinë e mediave, ndërsa gazetarët përballen me fliksime nga politikanë dhe grupe kriminale. Problematikat mbeten dhe mbrojtja e burimeve gazetareske dhe kuadri ligjor për garantimin e sigurisë së gazetarëve. Në raport përmendet edhe sulmi i armatosur ndaj selisë së Top Channel në mars të vitit 2023, ku humbi jetën një punonjës sigurie, si dhe nga rastet më të rënda që ilustron pasiguritë me të cilën përballen gazetarët në Shqipëri. Sipas organizatës, donë se janë ndërmarrë disa hetime, pa ndëshkueshmëria dhe retorika politike nxitse e rrezikojnë më tek këtë grup profesional. Ndërkohë Kosova ka shënuar një rënje të ndjeshme duke kaluar nga vendi 75 në 99, një regres që sipas raportit shoqërohet me presione politike, shkurtime buxhetore dhe sulme verbale ndaj gazetarëve, përfshirë dhe kauzat për bashkëpunim me armikun. Në rajon, më mirë se Shqipëria rënditet Malizi në vendin e 37 dhe Maqedonia e Veriut në vendin e 42, ndërsa më keq është Greqia, Serbia dhe Bosnjë Hercegovina.